dhe që i plus, si reagoj kur? Allora, kur ju bëtë io non mi sono mai nascosta. O nuk jam fshehur kur. Lavorando anche in televisione, Mediaset e Rai. Duke qenë që punoja në televizion, Mediaset e Rai. Come giornalista. Isha gazetare. Io ero dichiarata omosessuale. Unë kisha deklaruar që isha homoseksuale. E devo dire che non ho mai avuto... Dhe nuk kam pasur kur. Opposizioni oppure problemi di omofobia. Kur, ose nuk kam pasur probleme di omofobia. Anzi, omofobia. Era molto aperto. Isha shumë hapur. Quando ho cambiato, kur ndryshova, perché ho trovato il vero amore. Sepse gjeta dashurinë e vërtet. Cioè quello che mi è capitato, ajo që më ndodhi, conoscendo realmente Gesù, duke njohur vërtet Jezusin, l'amore, la pace, la gioia che dashuria dhe gëzimi dhe paqja që kisha në zemër. Nessun essere umano me l'ha mai dato. Nuk ma kishte dhënë asnjë njeri tjetër. Vedi, io sono cresciuta con una mancanza d'amore. Unë u rrita me mungesë dashurie. I miei non mi hanno mai abbracciato. Prindrit e mi nuk më përqafuan kur. Io ho sentito un abbraccio, un piena d'amore, përqafim, një dashuri të madhe. Una cosa che mi è piaciuta molto, një gjë që më pëlqeu shumë, e che mi ha colpito, dhe që më preku shumë, è che quando ero fuori e quindi nei gay village, nelle discoteche, është që kur isha jashtë nëpër diskoteka dhe gay village, mi parlavano male delle chiese. Më flisnin shumë keq për kishat. Mi dicevano che non accettavano gli omosessuali. Më thoshin që nuk i pranonin omosessualët. La meraviglia che ho avuto, che quando sono arrivata ideja që un pas ishte që kur hyra në kish, mi hanno abbracciato. Më përqafuan. Mi hanno accolto. Më pritën, ngrot. Mi sono sentita in famiglia. U ndjeva në familje. In più questo amore, për më tepër kjo dashuri, questa gioia che ky gëzim fuori që jashtë combattuta, no, sempre. Asnjëherë nuk ka qenë. Devo premettere che nonostante io lavoravo tantissimo in televisione. Edhe pse un punoja shumë në televizion. E avevo varie fidanzate. Edhe kisha shumë të dashura të ndryshme. Io immagino orgji që janë bërë Rai për të thënë në mes. Nella mia intimità. Tani ka shumë, ka shumë. Ja vetëm vitet e fundit kisha bërë. Jo, po pyetë se më duket se ka qenë biseksuale. Prandaj është kthyer mbrapa. Ja do të pyesësh ti, ja ta mbaroj në fillim, pastaj do ty dhe të tjerë që s'keni pyetje për ti. Nella mia intimità io ho avuto problemi. Unë kisha probleme. Bulimia, anoreksia. Edhe nga bulimin edhe anoreksin. Io, cioè, fuori è tutto bello, ci divertiamo. Jashtë duke sikur çdo gjë shkonte mirë, çdo gjë ishte në rregull. Ma nel mio privato la notte non ho sofferto di insonnia. Po kur isha vetëm natën për shembull vuaja mësin të gjumi, pa gjumësia. Ho cominciato a mangiare la notte. Fillova të haja natën. E a sputare cibo. Edhe ta nxirja atë që haja. Dhe nëse kujdes, nausika, kjo ka një gjë shumë të mirë, kjo, kur ndodh tek ta bulimikët që janë se ka bulim. Bulimia anoreksia. Jo, po kjo ka një gjë të mirë ndërkohë, shumë e keqe është vuajtje e madhe, sëmundje, po kur e vjell që ha shumë pafund dhe pastaj e vjell, ka gjë të mirë se ke supën gati për mëngjes. Po. Vero. Io rifiutavo la vita. Jo vero, se nuk kuptoj prandaj, do kupton se thoshe. No, non ho capito, ha detto. No, niente, ti. Ma shumë shumë vështirë. Kalo thot Lindita, kalo, kalo. Kalo. Vabbè. Che cosa è successo? Io la persecuzione. Non ricevuta